5 persona shoqërohen në komisariat për vrasje në Durrës, ku humbën jetën Arjanit Kurti dhe Flori Paluçi. Mësohet se të gjithë të shoqëruarit ishin në lokal në momentin e ngjarjes, ndërsa kanë dhënë parahetuesve të njëjtin variant, pra që konflikti ka nisur për ekspresin e kafes. Sipas të dhënave nga grupi hetimor, Daniel Pepa, së bashku me Arjanit Kurtin, kanë shkuar në lokal dhe Danieli i ka kërkuar kamarierit të lokalit që t'i bënte një kafe. Kamarieri është përgjigjur që ekspresi ishte i fikur dhe se nuk mund të bënte kafe. Më pas, sipas informacioneve, Danieli i ka kërkuar që ta ndiste ekspresin duke përdorur edhe fjalë fyese në drejtim të kamarierit. Aty ka ndërhyrë Flori Paluçi, i cili i ka thënë që ti nuk mund ta fyesh, pasi kamarieri është ulur në tavolinë me mua. Pas këtij momenti, kanë nisur debate verbale mes tyre dhe kanë degeneruar deri në përdorimin e armës së zjarrit. Sipas dinamikës paraprake, i pari që ka qelluar është Flori Paluçi, i cili ka vrarë Arjanit Kurtin dhe më pas Daniel Pepa ka qelluar duke lënë të vrarë Paluçin, ndërkohë versioni i dhënë nga kamarierët dhe dëshmitarët vërtetohet edhe nga pamjet nga kamerat e sigurisë. Si mësuat ju ngjarje? Unë erdhëm në mëngjes, gjeta karburondin e rrethum ndalohet në skenë krimi dhe aq di, më shumë s'di gjë. Çfarë ju thanë? Pyeta çka kanë ndodhur? Afër po, çfarë ju thanë? Ka ndodhur një ngjarje, thonë mos u afro dhe kombëta të tjerë derisa ka hyrë policia. A i njihni këta çunat që u vrasën? Jo, nuk e njoh. Aha. Nuk e njoh. Njëri nga maza po nuk rrin gjatë. Ju ka trondinur kjo ngjarje? Shumë. Ishin çuna turp apo problematik? Çunat të sjellshëm. Çfarë mësuat? Kishte një konflikt brenda dhe më pas në ambient? Nuk e di tamam. Ashtu si thonë portalet e njëjta gjë ku ndidhur. Mbas sikur keni shpërndar ju. Aq di. A erdhi policia i mori kamerat e sigurisë tek ju? Nuk e di, s'kam informacion. Punojnë kamerat e sigurisë? Nuk kam informacion.